Në udhkryqin më të frekuentuar të Kumanovës, semaforët nuk punojnë prej kohësh. Drita portokalli sinjalizon se trafiku duhet të organizohet me përparësi kalimi, por as në prani të policëve nuk mund të jetë e qartë se sa respektohet kjo përparësi. Qytetarët thonë se ky bulevard tek tregu i gjelbër të qytetit gjithnjë është me trafik të ngjeshur dhe mos funksionimi semaforëve shkakton rrezik për ta. Më konë me semaforën e ma qeter, e ki kalimin qeter ati. Ndarët kërët e ti e ki drejtë me kalu ata, ndalën. Ama shtu, edhe për kina shtu rrezik, se për nashkirin e së pëndalët e. Këtu, edhe që një është një shtu, ajo më veç du shumë mi hapë sytë se shkelin. Por ka dhe prej tyre që e shohin më mirë mbarvajtjen e trafikut pas semafor. Ermani thot se situata është e tillë sa që dritat e semaforeve shërbejnë vetëm për dekor. Madje për zgjidhjen e këtij kaosi, ai ka dhe një propozim për autoritetet e rendit dhe ato komunale. Semaforat nuk punojnë këtu gjatë kohë. Po besoj që më mirë është që nuk punojnë, se edhe ma e kompliku me ba gjendja në qoftë se ponojnë, po pështim për këtë situatë kaotike mund tjetë vetëm një onaz apo një rrëth. Për ndryshe, këto nuk pastrohet këj kaos. Nga Komuna e Kumanovës thonë se ende nuk ka të hartuar një projekt konkret për vendosjen e rreth rrotullimeve në për akset ku ka fluks të shtuar të pjesmarësve në komunikacion. Autoritetet komunale thonë se vitin e ardhshëm do të merret si prioritet zgjidhja e problemit të trafikut të ngarkuar në për bulevardet e qytetit, si për automjetet ashtu edhe për këmbësorët.